të gjitha këto që bën Edi Rama, ndaj nesh, në qovë se me datën 6, nuk do t'ishim të gjithë në shesh, të gjithë për të mbrojtur të vërtetat tona, për të mbrojtur, për të demaskuar dhe për të paraqitur para Europës dhe botës, realitetin shqiptar, një realitet krejt tjetër, nga ai që e paraqet propaganda e Edi Ramës, një realitet krejt tjetër, nga ai që paraqesin lobistët e Edi Ramës, të cilët duke përdor 10-10 milion euro tuaja, taksave tuaja, korruptojnë, kudo, në vendet tjera, qëndrime deklarata, që s'kan asgjët përbashk me realitetin shqiptar. Ndaj dhe datën 6,